në vetë special. Qëfar aventura është mund të ketë? Të loj lojshme. Po bicikleta, qëfar ndjesie mund të japë? Edhe ajo mund të japë një ndjesi shumë interesante. Ku mund të dhe cilat vende mund të i vizitosh me bicikletë? Sëpse ne do të thojmë tani me bicikletë diri ku të arrimë. Po mund të arrimë shumë, mund të ndjesh shumë qka edhe mund të përjetosh shumë çka, po përveç asaj që viziton, përjeton, është një sport i cili me të vërtet është tani kohëve të fundit është duke dalë në paha dhe më tepër. Do të, të flasim për këtë eksperiencë në biçikletës edhe avanturave të cilat bëhen me të. I kam në studio Skënder edhe Omar Likën këtë mëngjes. Mirë se erdhët. Mirë se jeni. Mirë se Faleminderit Omar. Zohëm që edhe një djali vogël si ti uh, është në studion ton, por që e ka një pasion shumë të madhë për bicikletën. Shë që mirë se e rëdhët. Bicikletën të është uh, e kemi instituluar si me bicikletën destinacione interesanta apo për aventura të ndryshme. Tani, uh, ju jeni një grup i cili qdo fundjava, po paka shumë kështu qdo fundjava, uh, organizoheni, bëni shëtitjet të shumë të lëviz vizni nga vendi në vend edhe hulumtoni ndoshta edhe ato vende të cilat i kemi shumë afër, nuk i dim, nuk i kemi ndëgjuar apo edhe na duken si të pa Si nisi? Ë, uh, si fillim uh, unë un bicikletën e bleva si si një nevojë për të përqitet për, qitet, për uh, sidomos në kohën e verës gjat gjat sezonit turistik lëvizja më shpejt, më lehtë. Mirë po, Mas një viti, uh, nisi me uh, një shokën tim, Gjevdetin, edhe uh, fillojmë të marim disa hapa, disa, disa, në, uh, disa ruta, si më hanë, pak ma të larta, finimis shkodrën e kena ba, uh, shkodrën e kena ba, kena pas shu si, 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 gjdo muje kena ba shkodrën. Në me kalimin e kohës kondicioni vjen edhe kena fillu në ruta ma gjata edhe kena ba ruta shumë shumë gjata bile bile kena shku edhe aty që kena ba ruta ditore dhe një 184 km dhe e thim i bjen pak shumë njësën i nga, nga katërkolla nga... jo, unë njësën nga ulqini nga ulqini dheri në theth Po, nga kryutha shpesh shere dhe nga ulqini kështë që ai <tri> eh, kanë vështrimi i kret i kret i rrugës i natyrës rrugë si është natyrë, si, komplet tjetër nëse e krahason me kur shkan me makinë për po shembull ose është është diçka që po se provove s'mundesh më të di se çka është ose si është Me makin kemi mundësi që ta kalojmë shumë shpejt edhe ndoshtë edhe shumë qka dhe nuk i vrejmë, nuk i shohim, nuk i përjetojmë. Me biciklet, qëfar keni, keni parë ju nga ullësini dheri në Theth, pasi që ka qenë këtë destinacioni i cili ishë pak me lartë? Janë, janë shumë vende, janë shumë qoshe, si të thamë, ku ti me makinë nuk... Vemenjen e ke diko tjetër edhe ty t'ikin gjitha ato bukuria, por gjitha ato pjesë të vogla të bukura që ti s'mundesh mi pa. Me biçikletë është krejt ndryshe. Domethënë nuk të kalon asgjë. Nuk të kalon asgjë sa i përket natyrës, sa i përket rrugës, sa i përket këtë... uh, shkret, shkret tjetër. Mund të thënë, të thoni që keni vizituar mjaft vende deri më tani? Po E, të e besoj që dëshira është të, të, uth, të, edhe te, për, a, të lëviz një më tepër, por pa, qërë më tani? Në, në komunën tonë nuk ka të cepë që s'kena kënë, se i përket komunës. Më në në Shqipëri, kena kënë në razën, disa herë thëthë, kena kënë kepë të rodonit, ishte 2 ditore, 343 km, Tiranë, edhe një plan që i kena pasë për si vjetë, për festën e flamurit, por Moti nuk do të lejoj, kena pas Vlorën. Mund të arrihe? Po si. Sa ku ishte dashur? Ëh, do të thonë Vlora është rrugë uh, katër ditore. Uh -huh. Kur flitni uh, për këto rrugat katërditore, ditore, besoj që bëni edhe ndalesa, uh -huh. uh, si janë këto ndalesa? Normal, normal, Tani dhe kët dhe mahan... këtë përjetimin tjetër na përshkruani. Ëh. Uh, uh, Zakonisht, zakonisht bam ditore nëse është rrugë e gjatë, ë uh, 120 deri në 140 km. Edhe bam pushim po në mëna ditë. Hm. Vendosni vetë ku do, po, do po, kaloni në, pa, në, para, uh -huh. gjen, para caktojmë, se ku do të ku do ndalemi edhe Është kjo përjetim tjetër? Po. Rrugët <laughs> e gjata nuk e si, ryshe, si Sa është lodhje? Lodhje është, lodhje është, por e, kur e këthën mrapa, edhe sheset, qka ke ba, edhe ku ke mrit, harohet më njëherë. Ska... Më përse si keni gjatë fundjavës, që duhet edhe t'jeni me pushim edhe t'keni i ko. Gjatë fundjavës, ka ndo një të djele që nuk shkoni, nuk lëvizni, Po, të shti... Vetëm kur koha është... Sa i përket grupit, uh, është, është që ne duhet më bëha si grup. Uh, personalisht, unë shkoj, dal një dy herë një ave, kanë si... si me omarin, dalim shpesh. Mm -hmm. Kjo është edhe tani, tani është edhe diçka edhe më e bukur sepse që, ja regjia ju na ndihmoi gjat gjithkohës sa dhe ju keni folur na ka sjell disa vende, por çfarë është më e rëndësishme, na ka sjell edhe disa fotografi shumë bukura të Omarit. Uh, Omar, si fillove me biçiklet? Sa um, e... sa kohë që del edhe ti me me këto shëtitjet? E... Sa vjet ka? Ke kanë 4 vjeç ti ke vënë? 3, 3 3 vjeç ishte 3 vjeç. vjeç kur ka fill, ka nisur dal me biciklet, ishte e vështirë për ty? Jo. Atëherë kur është kur është nat koha, na besoj që edhe fëmia ka dëshirë pak edhe të hulumtojnë edhe të të eksplorojnë pak më tepër për atë edhe besoj sa sa ishte gjatë, e gjatë ai rrugtimi i cilin e ke bërë. Ku keni shkuar në mm, parë me mamën? Rruga më ma e gjatë e tij ka qenë kryth shkodrë. Po i shkodrë, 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 i është i pas lodhjes, shkodrë, i thu i Kam parë shkodrë, i shkodrë, i Gja interesant e ka atë at, mm -hmm. at, uh, shpirtin ka. nga rusë, ka qëfë një kalut tjerëve. <laughs> Me kjo për në nga ra, ka, ka dhe bëshmë shatar tjerë, tuaj, apo vetëm janë më të rriturit? Më mm të -hmm. rriturit. Ka, ka dhe, dhe, dhe mm -hmm. shok, kërë shkojmë më shtonë një grupë. Kanë filluar tani edhe pa, pa. të veçlit të inkuadrohen më tepër? Po, jo shumë, jo sa duhet. Jo sa duhet. Ja, sa duhet. Qëpar do ishte dishka si motiv që ti t'indzisnin përveç asaj që Omari ka vizituar edhe ndoshtë në krasim me bashkëmëshatarët e vetë, ka parë shumë të shka, nga natyra ka hullumtuar vendin tonë në mënyrën më të mirë të mundshme edhe tani nëse në shkollë flitet apo edhe për të ndonjëtem, ti din gjitha këto vendet ku janë edhe ma ato shkurt shkurtesat apo edhe ato rrugicat të cilat i kemi ne të pa imajqinushme ndoshta në këtë raste. Si të jetë një motivim që edhe shokët o majnët, por jo vetëm të inkuadrohen? Me bicikleta është sport, është rekreacion, është knajsi, është... Më hën, janë shumë elemente që... që kisha thanë, që janë... Do më zdoshën që gjithdoj i ri duhet, duhet të, provoj. të provoj, duhet të apërjeto. Falë. <clears throat> ta përjetoj, edhe mandei pas po nuk shikove diçka nuk e din se çka është duhet ta shohesh e mandei ta vendosesh te pëlcin apo të pëlcen duhet të jesh tip sportiv apo s'ka scenery si? jo, duash ta duash aq shumë bicikletën apo edhe kjo nuk ka rëndësi nëse do në natyrën mm -hmm. do ta lush bicikletën nëse do një sport do ta lush bicikletën nëse nëse don kondicion fizik do ta dush biçikletën. Domthon janë shumë gjëra që të lidhin me biçikletën. Nuk është se do të dush vetëm biçikletën edhe lidhen është edhe thonë, pasioni lidhen. ndaj natyrës edhe dëshira për sportin edhe për biçikletën janë par. janë të përbashkëta. Omari ka marr pjesë edhe në të disa gara. Po në Kroaci. Në Kroaci edhe ke marr vendin e parë. Vendin e parë ishte po. knajsi e besoj për ty. Po, e madhe sendjeve veten? Të kënaqur shumë. Omar, kishte, se duke e ditur që këtu në ullëqin nuk është se është grupi madhë i bashmëshatarve të cilët të kajnë pasion bicikletën, ati e besoj që ka qenë grupi më i madhë? Po. Mm. Pa të frikë që do dalë di kusht tjetër ja ku kemi edhe një foto. është kjo foto e të cilën në, po, në keni po, dërguar po. nga pikrisht nga qasti, kjo garë? Po, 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 <laughs> jo, fotografia e Omarit është është akoma në faqen zyrtare të të Ovati Vitar të mm. garës së ju e besoj që pasi që u thoni edhe i përcjell gjitha këto edhe garat edhe e, eventet e rëndësishme, datat e rëndësishme të cilat i kajnë. është e mirë që të inkuadron përveç të vegjelve si, si omari, por edhe të rriturve, ka gara edhe për to? E, vetëm të shpjegoj diçka. gjithë mendojnë se un jam uh, çeklist profesionist, çka nuk është e vërtetë. Domethënë un jam çeklist amatër, pasionist i biçikletës. Domethënë uh, në çdo garë që organizohet në Kroaci, se zakonisht në Kroaci organizojnë më shumë ditë, ë uh, është ajo pjesa e profesionistëve edhe pjesa, pjesa e garuesve të tjerë. Aty ka garuesa të 60 vjeçar. Në 5-14 vjërsh, e përpjet pjesmarja dhe për të rinjt, por nuk ka të bajnë me të më nëkosh do që ka dëshirën, vullnetin, që me unë në kërk, ishim 2018-ën, në, në rutën që mora isha i fundit, por nësia është vetë me e kry, ishtë si puna e maratonit, fitus është ai që e kry në maratonit. Gjithës si pjesë marës. <laughs> edhe ke përjetuar diçka tjetër. No. Keni mundësi kështu që të njiheni edhe me adhuruas tjerë të këti sporti? Normal, normal. Isht, isht, ne nuk arritëm të lejmërohem në, në kohë, në, në kërkë. Edhe sa u lejmëru atje, tje, me njëherë organizatorët në kanë futë në kërë kanë pas e pika këna ardhë, në kanë pasë një knasësi që ka ardhë i shprejtë edhe nga kanë putë në... Ka ardhë, më thanë për ullëqinit, të po. enkas për, për t'i të tilë. Po. O marë do marë shpjesë edhe në gara tjera? Po. Qëfar të thojnë shokët? Të pysin, cilin vend ki shku, qëfar ki vizitu, qëka ishte bukur, qëka ju thute? Në sos nuk më kanë pytur. Nuk të kanë pytur. I thu hajdeni me mu? Jo. Pse nuk i thu? Pse? <laughs> nuk e ka ndëshirën ato të bicikletës? Jo, është, jo, jo as shumë. E besoj që këtu luan rola dhe shumë të rëndësishme edhe biçikleta, se çfarë i është. Ashtu është, ashtu është. Se nuk vete. nuk mundet të jetë çfarë do lloj biçiklete për uh, këto uh, destinacione kaq të gjata të cilat janë. E besoj okay. që edhe lodhja është më më e madhe. Ë nuk është dhaçi e rëndësishme në lodhja, m, më rëndësishme në është që biçikleta mos të prishet Stabile, suhme, të jetë stabile. Ma vjetë është ma më rëndësi. Kuj keni, kuj keni plana që do të vazhdoni tani? Qfar, qfar juve ju lën që gjë, gjdo rë të rëtë ndoni? Isha në theth, isha në razë, isha dhe në për këto vende tjera të cilat i keni përmendur këtu në saj përket komunës së ulqinit apo adhe t'i Tivarit që e besoj atë mund të bëni edhe një pas dite kur, pa, dhe dhe dhe. kur e ndjeni vetën pa kështu më demoralizuar apo nuk keni ndonjë punë tjetër të bëni pse jo marr biçikletën edhe i, dhe. i viziton këto vende. Po tani pas këtyre çka do ishte tjetër? Vlora, vlora nuk u realizua. Vlora nuk realizohet për shkak të kohës. ë uh, Por gjithsesi Vlora Meten domohon, mm -hmm. Vlora met -hmm. Meti destinacion. Atë Bregdeti i Adriatikut ja, është si destinacion që më mohim të ardhmën me dërë një istër të këthehemi. E këtu afrë mesin të destinacionet e vendit të zakonëshme. Mm -hmm. Skander, ne kemi vrejtur nga foto të cilat i kemi sjellur gjatë bisedës që dhe tereni nuk është shumë i përshtachëm gjithdo herë. Lojë i qiklizmit cilin unë kam qefë që e baj ma shumëtit është mountain bike, si e ta, qiklizme malorë, Po që tani këtu kush ky vend? Është adrenalina. Kjo është uh, është gjëja që bëm si e ja kam qytu në për 7 katune. Ëh. Kjo është prej këtu në, në po, në të malit. Në anë po. Ë këtu janë të dal prej prej, prej Sumës të kalu e, ngushticës për rrugën e vjetër për Shkodër me dalë në bojkë do të them këtu nuk është dhe një rrugë që është e kalush në vetëm me o, janë me biçiklet. Është më ekstreme kështu uh -huh. normal vetëm kam janë të rrezikshme? Po janë, janë, por nisi si duhet pajisjet, duhen pa pajisje. Për vetë biçikletës çka duhet tjetër nga pajisjet kur u nisët tani tek pajisje. Po dhe shëmbathja, kokoria, ishte obligushme, po. O marrë ke frikë ti ndo njëherë kur nisesh me biciklet në për këto në për këto vendet që janë pak, pak, pak më të, të ndërlikuar, se e besoj tani për ty nuk janë atë të ndërlikuar as pak. Ke frikë? Pak kam frikë, se sh... shë... Mm, Por... E kam djenje si do të rëzohem dhe... E kja të ndjenjë. Êshtë po. kjo ndjenjë edhe të këtë mdhejt, tek të këtë rriturit që mund, të më fakt mund të rrëzosh edhe duke jetë, edh, por... Për të risa egziston friga që, do, që mund të rrëzohesh, ti nuk rrëzohesh. Në momentin që nuk ja, ke frikë, se, se të se se jemi të rëzohesh. Sepse i me kujdeshë. <laughs> por është adrenalina besoja edhe më madhe. Qëfar keni për t'i shka që nuk është e imaginushme për personat që nuk e, e dojmë bicikletën, qëfar keni bërë ju diçka që është, ta, së themi diçka si më romenë, se por, diçka pak më të veçantë. Do shta ndo o, ma, një rezik, do shta ndo një... Të, o, o situatat rezikshme janë, janë, janë prezente shpesh. Kishë me babës një loja në kese për vozicit, kur na shohin rrug, nuk na kushtojnë vëmendjen e duhur. Shpesh herë ata rrugën edhe ta përfundojnë atë ka emision. Shpesh herë kanë detyruar që të devijojmë edhe nga rruga, dalim nga rruga, që të shmangim kontaktin. ë normal ka trzumuna, ka ramje, ka por pa lëndime drejtash pa lëndime është kështu atë ne Pa lëndime edhe kështu atë nëjës, pëse do jetë edhe kujdesi, por edhe ajo dëshira për të vizituar vende dhe gjëra shumë të shumë të bukra. Uh, këto rrugët, kjo, kjo, kjo rrugët të cilën ju e përshkruni mes shtatë katuneve, si që e keni titulluar ju, uh, janë rrugët të cilët edhe para se keni filluar ju me bicikleta, ti, ti kaloni, i ka kal, janë kaluashme edhe për banorët për këmpsor, se flasë po, për ndryshe nuk po, është. Jan vendet që janë vetëm të njohura apo ju keni pas mundësi edhe të zbuloni diçka tjetër duke duke hulumtuar. Ëh fakt shumë vende un un personalisht nuk kisha shku nëse kisha nuk kisha marrë me biçikletë ëh sepse nëse nisesh nga ajo që do të shkoj në kamp, nëse ta edhe edhe moralisht nuk nisesh sepse është larg edhe është lodhi. me biçikletë normal se e kalon shumë shpejt edhe edhe e ban. Kështu mm -hmm. që si, janë shumë vende që si, si kam kaluar një herë me biçikletë kam kaluar. Janë doshta nga ato perëtime të, të cilat gjyshërit apo edhe këto më të vjetër rrit, ju kanë ju kanë folur për ndonjë rrugic, për ndonjë rrugë e cila është ju tani e bëni, por që do ishte e pa imaginushme për neve të cilët nuk e dim, do shta as fshati, nuk e dim as ku mund të jenë këto shkurticat. Po, ka vende që ke dëshirë t'i vizitosh, nëse merësh me biciklet, atër gjithës si do të vizitosh, sepse shkon ma shpejt dhe... Normalisht. Omar, cila do ishin vendet që ti kishe pas dëshirë ti? ti hullum të shë, dhe më të dhe për? Me gjoreqen shen... dhe... Në këto vende nuk e, nuk e mërë më veti, ku janë pak më, më të rezikshme? Uh, ku janë pak më... Që është të reni pak normal, më nërlikuar? Normal, normal, normal... Uh, pjesa më rezikshme që si jo marri bën është... Uh, uh, kur shkojmë për ta transmitusit në, në mëzhurë, -hmm. Ajo pjesë është marrë rrezikshme për momentin që e bën ose rrugës vjetër për të deponia e llomit, edhe mandej që dal në në Kunje, edhe xhiro rreth rrethore për kryth edhe për Orçin, të janë rrugët që janë pak më që janë ai i bën. Edhe... Janë pranushme për moshën që po, ka. Po, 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 ata rrugët i kena bërë me grup. Do të thonë, mm -hmm. ato ka pas shoku Mari, do të thonë, nuk janë nuk janë aqe të rëzikshme, sa aqe të... Do më thënë, janë, janë vendet ku mund të e, omari shokët e ti, apo edhe e, kjo grup mosh, vetëm të kenë një biciklet shumë të mirë, të kenë pasionin, edhe të jenë të ushtruar. Po, ja. edhe për cilja. Nuk e kishe propozu që omari me shokët shkojnë vetë. është një që... Ka, ka vendet të cilat ndoshta janë, janë pak më të frikshme kështu nga aja aspekti që nuk janë të për kujdesura mirë, por nuk janë pastruara sepse flasim çdo herë për fshatrat apo për vende të cilat nuk janë nuk janë banuara. ë e bukura e mountain bike, e biçikletë për mal është të, të shkosh në rrugë që nuk janë të rregulluara, që janë kuptohet. e kuptohet. ë ajo është e bukur asaj kur shkon në rrugë që nuk mund të kalohet ndryshe përveç kam ose me biçikletë. Mm -hmm. Kjo është e besoj se kjo është interesant. Sa shprehin e, interesim edhe femnat apo është ende një sport i papërballueshëm për to? N nuk është sport i papërballueshëm, vetëm më ngon vullneti, më ngon angazhimi. Ja me grupin kena kena për Shkodër ku shkojmë pahën 2-3 shoqe deri në pesë, por jo më shumë. Mm Ëh, -hmm. nuk nuk është i prezantuar aq shumë apo nuk dinë se ekziston një grup i cili bën në këto rutë apo si? Më ndonjë e din, sepse gjithë pjesëtarët e grupit informon dikën. Po edhe fotot edhe përjetimet i shprehin përmes rrjeteve sociale, më ndonjë si pak shumë njerëz janë të informuar se qka, por vullneti në ose, ose shoqënia, nëse eshtë një ose dy, atëherë nuk, nuk angazhohën është ta tepër, por si kur fillojnë pak ma shumë, atëherë mund të bëhatën e grupët e veçanta, pse jo, Vajzat, të ishtë të ishtë të ishtë eksperiencë e veçanë. Së këndërë, përsa ko mund të bëhesh të një, ti vetën e, e quajte ciklist amater, por se gjithse si kur merresh një kohë gjatë, ndoshta nuk ke ato synime që të mësh pjesë në përgara apo edhe të mësh çmime për top, thjesht të bën për pasion. Por gjithsesi që bëhet një si profesion, sepse duhet ta dish edhe atë, nuk mund çdo kush të ngas edhe biçikletën. Për sa kohë mund të aftësohesh, të mësh kondicionin e duhur edhe atë që të nisësh në në një udhim të këtij. Ëm uh, Mendoj se për një kohë shumë të shkurt për disa muaj mund mund të fitosh atë kondicionin e duhur që të bësh. Duhet të jesh aktiv çdo ditë? Jo. Jo. Ja, Ëm ja. uh, mjafton një ose dy herë në javë. Aha. Të bash një rrugë ta zam 20-30 km. Si fillim. Ëh, që ta kesh pak atë, atë ndjesin kur duhesh të jesh në biçiklet 1 orë e më tepër. Mhm. Mm çdo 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 lëvizje që si bëhet në kohë më të shkurtë, më ndajësh si nuk ka lënë nat nat sepse për Shkodër për shembull, kur shkoj në Shkodër, na duhen pak kohë, duhet pak kohë domthon 3 orë vajtje 3 orë ardhje më e dan një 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 të ketë normalisht se mund të nisësh fillestari nuk mund të ta bëj jo, kët, jo, këtë jo, këtë rrugtim. Jo, rukti. jo, absolutisht jo. Se e jo. kemi përshtatshëm infrastrukturën. Për Flas kur kur niseni ulçin Shkodër. Po ne zakonisht shkojmë rrugës ta automjetë, ëh, vetëm ai kujdesi i shoferëve pak noshta na bën ka një kështu. Por mirë, nuk kena pas probleme, nuk kena pas. Do duhet të ketë staza për çiklista. Oh. Pa tjetër, pa tjetër, diçka pa, tjetër. pa, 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 pa shmangshme, pa imaginushme që mos të ketë. Omar, qëfar do ishte një mesaj për shokët tua nga ti, Pse duhet më dhe ato me ty? Qëfar? Do përjetoni, kënajsi, do shihni bukëri? Mm. Sepse tani edhe me këto fotot cilët në këni s'jellë, më keni intriguar edhe mu që është diqka shumë bukur, natyra është me të vërtet e veçanta dhe pse jo mos, mos ta përjetoj gjithë të kushat ndjesi. Po të qoftë edhe këtu vendet për të aferta. Unë kishë shë këtë me nëse kjo emision në si, i konë s'ado pak që të angazhohen të rritë, po më me jo të rritë, të angazhohen në përgjithësi qytetarë që qyt, që qyt të bajnë lëvizje me biçikletë, që, që të merren me një me një me një sport, sepse biçikleta nuk është vetëm sport. Biçikleta është shëndet, është kënaqësi, është hulumtim, është aventurë, është diçka, diçka, diçkan e vete. Omar, do vazhdosh të merresh me do ta kesh si dëshirë edhe hulumtimet to të, të cilat i bën natyrës me biçikletë? Po, do vazhdosh, e besoj. Po. Omari për ndryshe do bëhet edhe një teniser i njohur sepse është duke u marr me sportin e tenisit, por që ja, është një shembull shumë i mirë që mund të arrish, edhe të shkosh në shkollë, edhe të kesh aktivitete të lira si sporti i tenisit me cilën në duke u marrë edhe aty i ka sunimet kryesore, por që edhe bicikletu më salaj me njanë. Ju falendëroj, skënder edhe falendëroj ty Omar, që ishit me neve në studio, dhe uh, një vësoj që këtë mëngjes ato të cilët uh, kanë qenë duke shijuar kafe në mëngjesit, apo edhe mëngjesin e tyre, uh, kanë pas mundësi që të shohin për mes fotografive, por edhe atë që keni i folur ju këtu në studio, për jetimet tuaja, dhe është pse jo uh, ti kene dhe ato dhe ti shpalosin shkojnë edhe ti ti përjetojnë edhe ato në mënyrën e vetë të mundshme të cilën bicikleta e sjell me vete edhe një ndjesi shumë të veçantë. Ju falenderoj për kohën. besoj prenu, që në, në, takimet e radhës do kemi mundësi të flasim për cilat kanë qenë ato destinacione të tjera të cilat i keni normal, vizituar, ja keni vendosur ja keni vendosur qëllim vetes. Ju dëshiroj shumë punë të suksesshme edhe e, vetëm vazhdoni të lumtoni. <laughs> tjetë, tjetë se cila fundjavë, plot aktivitete. Prenu. Omar, sukses edhe në tenis. më njërë. Shiko së të ndëruar, këtë më Omaria dhe Skander Lika ishin në, studion e emisionit të ditere për të folur për bicikletën, për të folur për aktivitetet të cilat mund të bëhen pikrisht me këtë mjetë edhe se qëfar aventurash mund të përjetohen, edhe cilat vende mund të, mund të jashioni edhe pse jo në natyren. Muzika